Javët e fundit ju kemi prezantuar plane pune që do të ndryshojnë Shqipërinë për mirë që nga qasti që do të largojmë ramën. E kam thënë çdo herë dhe po e përsëris edhe sot. Këto janë plane konkrete, janë angazhime ndaj jush, nuk janë premtime boshe. Shqiptarve ju ka ardhur në maj të hundës me premtime të boshe. Si që kam thënë prezantimet e planeve tonat punës, ne nuk na duhet pushteti, nëse nuk i realizojmë angazhimet e marra. Pushteti është vetëm mjeti ynë për të arritur qëllimin e përbashkët, një Shqipëri më të mirë për të gjithë. Prandaj Shqipëria fiton bujqësinë, është një plan serios pune, mbi cilin kemi punuar për 2 vite me radhë me specialistët më të mirë të vendit. Kemi folur dhe diskutuar me fermerë të vjetër e të rinj, nga jugu në veri, që na kanë thënë se si mund dhe si duhet të ndihmoj qeveria. I kam takuar fermerët kudo në për Shqipëri, nga Myzeqeja në Devoll, nga Malësia e Madhe dhe nën Shkodra në Xhar. Më kanë treguar se si qeveria në ikje i ka lënë pas dore, se si nuk subvencionohet puna e tyre në bujqësi, se si i ka dëmtuar mbjellja e kanabisit në gjithë vendin, se sa i madh është korrupsioni me investimet publike në zonat rurale, se si janë mbyllur e vazhdojnë të mbyllen shërbimet elementare për banorët në fshatra, si që janë shkollat, qendrat shëndetësore dhe të tjera. Të gjitha këto bashkë e kanë bërë më të vështirë, më raskapitëse dhe më të shtrenjtë jetën e fermerit shqiptar. Shumë kush është shtyrë të mendojë, kështu e kanë këto punë, s'ka si të jetë ndryshe. Por në fakt mund dhe do të jetë krejt ndryshe.